Liniată. Și calendarit, rapsu. Calendarit shumë. Të jeni mirë dhe të shkuara të jetë mirë me shëndetë. I vendosni, po. Deri të shkollës trektare për ndihmën që më ka dhënë, se fëmijët e mi kanë 113 pa ujë, pa drita, pa asgjë. Që në qesor një zgjedh kur dhe nga bina djalit dhe urdhëroi, kjo është gjë e mirë. Më la pensioni, a që fa? Në shkolla tregtare, uroj qëndrim, respekt. Faleminderit juve në radhë të parë, Zoti ju ruaj dhe shumë faleminderit shkollës tregtare. Faleminderit shumë të shkollës tregtare. Po, nuk ka asgjë. Faleminderit, shkolla tregtare. Ai që jep më së gjuna. U bofta mirë. Faleminderit. Jep jashtë gjuna. Hop. Ka ende mundan.